E nderuar zonja kryetare, të nderuar deputet, të dashur qytetarë. Sot kam privilegjin të prezantoj projektin më madhor të gjitha kohërave të investimit në Shqipëri, të një investimit huaj. Projektin e marrëveshjes për marinën turistike dhe zhvillimin e balinës ujore të portit të Durrësit. E kam ndjekur me shumë vëmendje të gjithë debatin e kryer gjatë gjithë muajve të fundit për këtë projekt. Dhe me thënë drejtën, me keqardhje, jo si antare kabinetit qeveritar, por si qytetare, shoh që ky nuk është një debat. Ky është një dashashkeqësi, mendje shkurtësi, është një tymnaj jo gjysmë të vërtetash, siç jemi mësuar të dëgjojmë, por është një tymnaj gënjeshtrash. I cilë të cilat kërkohen të servire në qytetarve, jo si biseda në një parlament të një shteti, por si biseda kafenesh. Në prezentimin tim do të mundohem të jem shumë koncize dhe sakt, duke ju referuar vetëm fakteve, dhe duke lënë më njanë të gjithë ndinjatën e thellë që ndjesi qytetare. Në një kohë ku të gjitha ekonomitë globale, përfshirë ekonominë e vendit tonë të vogël, po të kurën, ne prezantojmë një projekt investimi i cili është qartazi dëshmi e atraktivitetit të ekonomisë shqiptare. Po kjo nuk vjen i vetëm. Investimet e huaja direkte në 6 muajt e fundit në Shqipëri janë rritur me 35% në krahasim me një vit më parë. Shqipëria ka një potencial shumë të madh turistik, në zhvillimin e sektorit energjetikës, të agrobiznesit, të teknologjisë informacionit. Dhe këto janë falë të gjitha reformave dhe përpjekjeve të bëra gjatë viteve të fundit. Janë falë reformave të ndërmara në fushën e digitalizimit, falë përmirësimit të kuadrit ligjor, falë për afrimit me standardet e BE-s, falë ndërtimit të një shteti të fort ligjor, falë përmirësimit në fund të fundit të klimës së biznesit. Gjatë periudhës që kam pasur nderin të ministra e financave dhe ekonomisë, kam takuar dhe diskutuar me shumë homolog, me shumë bizneset vendeve të tjera. Dhe të gjithë, në përfundim të gjitha takimeve, kam pasur të njëjtin rezultat. Shqipëria sot është një Shqipëri më atraktive për të bërë biznes. Shqipëria sot ka bërë një progres të jashtëzakonshëm në këtë drejtim. Dhe projekti që ju paraqitet sot për votim është rasti më ekselent i një investimi që synon mbështetjen e rritjes ekonomike të vendit, zhvillimin e zinxhirëve të vlerës, zhvillimin e zinxhirëve të logjistikës përmes transformimit të qytetit Durrësit, transformimit të infrastrukturës portuale. Ky projekt nuk është vetëm projekti më i madh në Shqipëri, por është projekti më i madh në rajon. Ai ka një vlerë të konsiderueshme prej 2.1 miliard euro. Në përmjet këti projekti, synohen të kryohen 12.000 vënde pune, dhe këtu po flasë për ndikimin direkt të projektit. Pra, fillimisht me ndërtimin e zhvillimin e zonës, më pas me menaxhimin e vërpëndarisë ekonomike të bizneseve, përkartësisht me punësimin në hotele, në restorante dhe në biznese apo njësi shërbimesh. Ne synojmë që në përmjet këti projekti të revitalizojmë zonën dhe po flasë këtu për përmirësimin e infrastrukturës dhe të faciliteteve urbane, për forcimin e komunitetit, për ofrimin e shërbimeve sociale, për zhvillimin e artit të kulturës, në një mjedisëm turizmi elitarë. Kam dëgjuar shumë narrativa dhe po e filloj me narrativën pse në Durrës. Po pse jo në Durrës? Durrësi e meriton dhe justifikon në gjitha drejtimet këtë injektim sasior dhe cilësor të investimeve. Sepse me gjithë pushtimet, luftrat apo tërmetet që i kanë goditur, Durrësi vazhdon po aty, vazhdon i ringritur, vazhdon i rilindur. Sepse Durrësi konsiderohet qyteti më i vjetër bregdetar në bregun Adriatik, nga Vlora deri në Trieste, dhe do të vazhdoj të jetë aty dhe nesër, më i bukur, më i begat, për ne, për fëmijët tanë dhe për të gjithë brezat që do të vinë. Të dashur qytetarë, për të siguruar këtë investim, ne kemi negociuar fort dhe gjatë. Ndryshe nga të çfarë lexojnë ata që hedhin fall në për filxhane nga mëngjesi deri në darkë, dhe pastaj shpalosin spekulimet e tyre si teza patriotike,
me flamurin e kombit, me interesat e kombit, me mbrojtjen e interesave të kombit, por këta harrojnë se çfarë kanë bërë këtij vendi, harrojnë se çfarë kanë bërë ekonomisë së vendit. Këto i harrojnë me siguri skemat piramidale. Këto i harrojnë shitjet e aseteve shtetërore. Këto i harrojnë faljen e aseteve shtetërore në këmbim të TVSH-s. I harrojnë periudhat kur ndodhën të zezat e gërdecit apo të 21 janarit. I harrojnë të gjitha, por populli nuk i harron. Këto e harrojnë se si e kanë falur interesin publik për hir të interesave personale. Dhe ne sot jemi këtu për të treguar që ne nuk veprojmë kështu. Ne sjellim para jush një kontratë të mirë negociuar, e cila përkthehet në zhvillim ekonomik, me ndikim të drejtë për drejtë në punësim, në zhvillimin afatgjatë me rëndësi rajonale dhe kombëtare, me rritjen e vlerës së pronës, ku të gjithë qytetarët që do të blejnë prona, nesër, individet apo bizneset, do të kenë një vlerë të shtuar të pronës së tyre. Me një ndikim direkt në imazhin e vendit, si mikpritës i investitorëve të huaj dhe si garantuesi tyre, duke u bazuar në praktikat më të mira ndërkombëtare. Ne kemi negociuar për më shumë se një vit, dhe në përfundim, nga 33 kërkesa që investitori ka paraqitur, kemi pranuar vetëm 5. Kjo negociat nisi me një kërkesë të investitorit, ku shteti të ishte aksioner me 19% dhe u mbyll, me një kontratë që ju paraqitet sot, ku shteti do tjetë aksioner me 33%. Dhe është e rëndësishme për të theksuar që aksionet nuk do të ndryshojnë në asnjë moment. Dhe po e përsëris në asnjë moment, pasi ne kemi të drejtën e vetos për çdo vendimarrje të rëndësishme, për sa i përket miratimit të buxhetit, për sa i përket marrjes së huave, për sa i përket master planit dhe çdo vendimarrje tjetër e rëndësishme që do të synonte pjesëmarrjen e shtetit në këtë investim kaq të rëndësishëm. Ndryshe se nga sa kam dëgjuar, nga sa është thënë, nuk ka asnjë përjashtim nga TVSH-ja, nga tatim fitimi, nga kontributet e të tjera e të tjera. Por janë plot 1.1 miliard euro që do të arktohen në formën e taksave nga ky projekt në 20 vitet e ardhshme. Dhe kjo është vetëm nga taksat. Ky projekt do të ketë, në këtë projekt shteti do të ketë një kontribut me pjesëmarrje në vlerën nominale prej 220 milion euro. Dhe kjo përkthehet në taksën e infrastrukturës dhe të strehimit social. Këto, qytetarë, nuk janë të ardhura që ne i kemi aktualisht e po i falem. Këto janë masa mbështetëse që do të aplikohen kur të nisë zhvillimi i këtij projekti. Në total, 45% e sipërfaqes që do të angazhohet në zhvillimin e projektit, do t'i kthehet qytetit të Durrësit. Ku 20% e truallit i rikthehet Durrësit si pronë shtet e rehabilituar ndryshe nga sa është sot, dhe 25%, duke çuar në 45% totalin, përbohet nga infrastruktura detare, kalatat, baseni, kanali hyrës, të cilat mbeten pronë e shtetit. Ne po japim të drejta zhvillimi, pra toka as nuk falet dhe as nuk shitet. Dhe as më pak ajo mund të vendoset si kolateral, por vetëm pas ndërtimit mund të transferohet pronësia. Më lejoni të paraqes disa detaje të tjera. Kam dëgjuar debate për sa i përket portit aktual të Durrësit. Qeveria shqiptare ka miratuar një strategji ambicioze, plani kombëtar sektorial të transportit detar dhe të infrastrukturës portuale, për zhvillimin e ekonomisë blu dhe të transportit detar, e cila parashikon nga njëra anë zhvendosjen e aktivitetit të përpunimit të ngarkesave nga portet e vjetra, të cilat e kanë arritur kapacitetin e tyre maksimal të shfrytëzimit në facilitetet të reja jashtë zonave urbane. Dhe nga ana tjetër, zhvillimin urban të portave të vjetra në marina të dedikuara për shërbime turistike me standardet larta. Të dhëna tregojnë se porti aktuali Durrësit është duke arritur maksimumin e volumeve që mund të përpunohen në të. Gjithashtu, për efekt të vendimarjeve të gabuara në të kaluarën, a i vuan sot nga një mangësi thelpsore që kryon ndikim negativ në siguri dhe në mjedis.
Transformimi i portit tregtar të Durrësit nuk vjen si pasoj e ekzistencës së projektit turistik Marina dhe Jate të Durrësit, por si një nevoj e pavarur për transformimin e infrastrukturës portuale në një nivel të tjetër, i cili garanton volume më të larta tregtare me standarde bashkohore. Përparësia e dhënë për zhvillimin e ekonomisë blu, kërkon që porti tregtar i Durrësit në Porto Romano të mos mbetet thjesht një port ngarkim shkarkimi, por të kthehet në një port logjistik, porti kryesor në rajon. Ky është vizioni ynë për portin e Durrësit. Ky port do të jetë një qendër për përpunimin e ngarkesave tranzit për vende të fshinje, me atraksion me një zonë ekonomike të dedikuar, që mund të mbështesë aktivitetin prodhues dhe eksportin brenda faciliteteve portuale. Pra jo, ne nuk po e mbyllim portin e Durrësit. Nga punimet fillestare, nuk pretet as pak aktiviteti portual aktual. Është faza e dytë e zhvillimit, e cila portin e Durrësit, portin turistik të Balinës Ujore, do ta nis vetëm kur të jenë ndërtuar terminalet e portit të Durrësit në Porto Romano. Në fazën e parë, do të funksionoj porti i Durrësit si port tregtar dhe në vijnësi do të modernizohet dhe të investohet dhe të nisë të funksionoj si një port i specializuar për pasagerët dhe jahtet. Dhe jo vetëm kaq, por si një port i cili mund të ofroj shërbime këtyre anijeve në mënyrë që ato të qëndrojnë më gjatë dhe të gjenerojnë më shumë të ardhura për shtetin dhe për operatorët e shërbimeve portuale. Pra qartazi, kemi të bëjmë me krijimin e një zinxhiri të vlerës së shtuar ekonomike, me ndikim të drejtë për drejtë në të ardhurat fiskale të shtetit, në të ardhurat e qytetarëve që kanë prona në Durrës.